Sa i përket modulit, do të jetë 3-5-2, sepse është një modul që ka treguar se na jep siguri dhe garanci. Patjetër që gjatë ndeshjes edhe mund të ndryshojmë. I kemi lojtarët e duhur në dispozicion për t'i përdorur edhe me një modul tjetër, por nuk shoh arsye për ta bërë këtë ndryshim, sidomos ndaj Italisë. Gjithsesi, formacioni mbetet për t'u parë dhe për t'u vendosur nëse do të ketë risi dhe emra të rinj. Atmosfera është e mirë, është një gjë që kemi ndoshta është mund kam thënë gjithmonë është mentalitet balkanik, ndoshta e kemi që ndonjëherë na ndëshkon kjo. Kur kemi ekipe që janë njëjtët në kategorinë tonë apo më poshtë se ne, atëherë ndoshta ne diçka lëshojmë nga loja jonë apo nga përqendrimi jonë. Kurse kur kemi loj më të forta apo ekipe që janë më të forta se ne, zakonisht nuk jemi gabuar në këtë drejtim. Kështu që besoj që kemi mësuar nga këto gabime